ata kanë me u drejtu në gjykatë, pavarësisht ai besojnë ajo. Po kur nuk merr epilog 8 vjet, 10 vjet në lond, atëherë mund ta imagjinoni se çfarë zhgënjimi mund të ketë dhe njerëz ka njerëz. Unë e di nga situata në teren që njerëz edhe ndrojnë jetë dhe nuk marrin epilog në rastet e tyre. Sidomos çështje po them pronësore dhe edhe kështu me radhë. Por kjo është një teknikalitet që duhet, me qenë se reforma ndrejtësi çdo herë hasët rezistencë. Këtu ka një mini rezistencë të institucioneve të drejtësisë. Nga institucionet e drejtësisë? Po ka, sidomos nga këshilli prokurorial. Për shkak, edhe tash kjo nuk është sekret që çka po them, është sekret publik, që ka një mini rezistencë, sidomos nga ana e këshillit prokurorial, për ta jetësuar, sepse luftimi dhe çdo raport progres pajtohen plotësisht. Me qenë se vi nga bota akademike, atëherë edhe e di që çdo raport progresi Bashkimit Evropian në periudhën post vitit 2008, post pavarësisë, i ka pak a shumë të njëjtin formulim. Nuk është një raport i pastër i cili e janë një meritat kësaj qeveri ose qeverisë paraprake, por formulimi është përgjithsues dhe është i njëjtë. Domethënë thot në fazat e hershme. Në çdo detaj, domethënë fazat e hershme të krimit, të luftimit të krimit dhe të korrupsionit, fazat e hershme të pavarësisë, çdo tokë fjalsh që lidhet me sistemin e drejtësisë, lidhet me fazën e hershme. Ne nuk jemi në embrion. Nuk mund të themi që jemi në embrion. Unë nuk marr përgjithsin, as guximin për të thonë që gjykata s'bojnë kur gjë. Jo, gjykata t'bojnë, se kur po ndodh një rast që është sidomos në pjesën penale që po zihen dhunuesit të rasti tragjik i ditëve të fundit, atëherë edhe nëpër studio njerëz të mburrën me institucionet e sigurisë. Ideja është që sidomos që sjell përsëri atë pyetjen që rolli sa ka rëndësi presioni publik për qen efikas. Se presioni publik bie mbi qeverinë më tepër se mbi atë, sepse qeveria kur duhet të mandatohet nga populli, atëherë kjo qeveria, kryeministri Kurti ka pas dy politika madhore me të cilat ka dalë para elektoratit, domethënë drejtësi dhe punësim. Dhe tash drejtësia, me qenë se unë jam këtu për të folë për drejtësi, atëherë ne drejtësinë po realizojmë. Me di që është ka mini rezistenca, ka rezistenca pak më tashmë në raport me Këshillin Prokurorial, dhe komoditeti institucioneve të pavarura krijohet mbi premisa të tilla të pafaqshmërisë tyre mandatit. Dhe tash kur t'ja u prek ti mandatin, se po themi që çdo gjyqtar dhe prokurore ka lënë vetingun dhe nuk vi askush, hajt hipotetikisht. Por megjithatë ne po themi që kur t'ja u preksh mandatin njerëzve, ose eventualisht kuletën në çështjet e pagave, atëherë sigurisht ata do të shkaktojnë rezistencë. Këto dy mënyra janë të realizimit tyre, sepse ata, një gjyqtar që sot është kalendarikisht 35 vjeçar, mesatarja po themi, se nuk e di moshën mesatare gjyqtarëve në Kosovë, ai ka 30 vjet po themi në detyrë. Dhe ti tash kur i fillon, ai do ta kap me automatizëm paniku për të besuar që do të galavë. Jo, kur ki integritet profesional, moral, dhe sidomos integritet financiar, ti nuk duhesh me u ndrojt prej një vetingu dhe këtu vetingu. Dhe tash, ti nëse keni norma atje nga këshillat respektiv për të realizu synimin e numrave për të zgjidhur lëndë për muaj, atëherë ti nuk mund thuash që une po e zgjidhi një lëndë që është me pik, po themi pak, ndë një shuj, ndë një qështi që është po themi që zgjidhët me një seancë, ose me dy seansa, dhe për të mbojt një kontest me 10-15 vite në përsirtar. Pra ndaj jemi në Balkan, e fundit, në Balkan, për kokë banori, shteti i vetëm që keni me numrin e lëndëve të pazgjidhura, numrin më të madh të lëndëve të pazgjidhura në sirtarët e institucionit. Këtë 200 mishi që po qarkullon për vitër. Këtë 200 mishi është shumë vite, nuk është një vjetë dy. Është mbi një dekadë. Dhe tash realizimi... Ka mundësi që këtë 200 mishi tjetë bërë 300 mishi apo 100 mishi? Nuk marë të drejtë, nuk e di. Mund të di avokatë e më base, jo vetëm pak se këtu do dua pak... Besaj që këshili gjysori...